Asgjë e re, vazhdim dhe thellimi së keqes, kështu e ka cilësuar kryetari i opozitës qeverinë Rama 2. Për Lulzim Bashën, kjo është qeveria e thellimit të krimit të korrupsionit, duke specifikuar emrat e Fatmir Xhafës, Arben Ahmetaj dhe Damian Gjiknurit. Për kryetarin e Partisë Demokratike, vendosja e Gramoz Rushit, Fatmir Xhafës, Ditmir Bushati dhe Sonila Qatos me në krye Edi Ramën në qeveri janë dëshmi e rikthimit në pushtet të elitave komuniste. Në reagimin e tij, disa minuta pas prezantimit të kabinetit të ri, kreu i opozitës shprehet se qeveria e re nuk do të jetë kurrë e popullit dhe nuk do të punojë për të.